Parë të herë pasere marrin megafonin, japin deklarata, i bëjnë apel bashkisë, kryebashkiakut, që ai të reflektoj, dhe ne do të mundohemi që të sillim sopëza të deklaratëve të tyre. Bravo! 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 Ajo karrike që e ulur ti, është karrike ajo, nuk është karrike ajote. Ta dish mirë këtë gjë. Se ka ardhur në nostre. Yes. Neve na quatë shpellar, apo jo? Si që të panë gjithë medjet, pastaj e ndryshove, na që e frika cak, jo se e burri e të sot në geni. Nuk jemi shpellar! Jemi qytetar! Nuk jemi shpellar! Jemi qytetar! Nuk jemi shpellar! Jemi qytetar! Orion Delia, se se sa shpellar për deputetet e opozitës që i falenderoj se po na mbështesin. Po ti zbarku... Në kohën kur doni të prishin dashpezës shpinë, zbarkove gjithë arsenalin e deputetet e Partisë Socialiste. Ja keni mbojtë ratë banes, atë i rambojnë dhe banesa tona. Tur, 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 tur. Ta të shmire jo me lija që dhe ti dhe e Birama është mbushur kupa dhe të trishin i zvarë në për bulevat. Ta të një mirë të gjë, se këtë popu dhe përgjishe nuk të ndali. Bërë me presione, bërë me shantaje, bërë me mashtrime që mashtroni në për media. Kë nuk nga me neve atë të flasim, të bënjen me punojësit e bashkisë. Nga me ne të të japën përgjishen, të cilën dokumentat, gjdo gjë, se ne jemi të liqëm, ti e shpëllar, ne jemi qytetar, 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 ti e shpëllar, ne jemi qytetar. Dhe rëmë vëllia, dhjem keni arrestuar që a thua se kapët po Pablo Escobarin e të Shqipërisë. Edhe pas kësajt më keni quar dhe mama në spital, po e kam cilë sot këtu, që ta dishti Orion Velia, që dhe nga krevati i spitalit, do dali këtu se të mbojnë përnën e dhe. Ja, ja! Tur, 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 qeverie korruptuar, qeverie korruptuar, Ola, në këto momente kemi, ka sa po kam mbritur autoambulanca. Po? Duket se kur ka një reflektime dhe nga institucionet e shëndetësisë. Nuk dim nëse e ka marrë qytetarin apo jo, por si që duket nga kanë ndjekur në transmitim live dhe sa po kanë mbritur dhe është parkuar pak më poshtë. Po, dhe kanë parë në shumë gjasaj që dikush ka patur nevoj për ndim. Një qytetari cili sa duket humbi ndjenja kur pak sekonda, i është dhënë ndihma e parë, le të themi, rrethanore nga ana e protestuesve të tjerë, i kanë dhënë pak ujë, e kanë lagur pak në ballë dhe qafë, ai deri diku u përmend, u çua në këmbë në fakt dhe u shoqërua mande i larg protestës nga ana e familjarëve të vet ose protestuesve të tjerë. Ndërkohë vazhdojmë të jemi me këto pamje të drejtë për drejta dhe fjalimet që mbajnë banorët e zonës së Astirit i drejtohen Bashkisë së Tiranës së hera erës edhe me fjalë fyese. Jemi të detyruar edhe ne të ndjekim në transmetim të drejtë për drejtë. Bashki hajtute, bashki kriminale. Amunista! Doja dhe njituar trokitja, po shumë të fort, shumë të fort. Për kretarë të fort, për të futetet të autositet, që të shtite 13 dhe për në mbështesin edhe këtu. Falenderoj! Ola, është kërkuar një duartrokitje për deputetë e opozitës nga qytetarët, një duartrokitje që është dhënë nga ata. Protestës duket se janë bashkuar dhe aktivistë të shoqërisë civile, si kundër është ky zotëri që po fletë. Shpellaj, po ne u bashkuam më shumë të ju! U munduat të na gjyri zoni, po ne që duam më të fort në kam! Se kemi drejtë. Erion Velia!
Dili i kërkoj falje publikisht qytetarve të Nazësre, po edhe deputetve të majtë dhe të djatë, sepse edhe për etikë institucionale nuk meriton të etiketohen në atë mënyrë që komunikove ti. Dhe sa për djeni, çfarë kanë dhënë Nazëre? Nazëre kanë dhënë deputet, Nazëre kanë dhënë kryetar kuvendi, Nazëre kanë dhënë kryeministër, Nazëre kanë dhënë president. Mos harro! Ju jeni pellarët, ne jemi qytetarët. Ti je pellar. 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 Ne jemi qytetarët. Zoti kryeministër. Zoti kryeministër. Edhe kryeministra Gjuhani. Të gjithë sa banorë këtu. Banorët u nësëre. Të gjithë Shqipërisë. Dhe këte ke shembull. Të gjithë Shqipërisë. Ke nga Tropoja, ke nga Skapari, ke nga Vlora, ke nga Koça, ke nga Përmeti, ke nga Lezhë, nga Tursi, ke nga gjithë Shqipëria. Mos i përçaj njerëzit. Mos i përçaj. Ke të majtë, ke të djatë. Halli si njëtë. Po kjo halë ka zgjidhje ligjore. Ka zgjidhje ligjore, ka dhe precedent. Jemi një, ju veri, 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 jemi një, jemi shqiptar, jemi gjithë shqiptar, jemi gjithë shqiptar, jemi shqiptar. Zoti kryeministër, zoti kryeministër, dërgo një përfaqësi në Nazën e Re, sepse asë një tullë nuk do të cënohet nga pushteti Hajdutëve. Nuk janë kundër projektit, janë shpërndarë të drejtë deri te tullë e fundit. Ata janë të ndeshëm, janë të drejtë dhe çdo gjë kanë dhënë me mundë me tjerës. Këto ditë kanë ardhur njerëz nga Greqia të alarmuar, kanë ardhur nga New Yorku, ja ku i keni. Se kjo të merruar. Pushteti i qytetarëve mos e harro këtë. Gri urgjentisht në komision, sepse Nazëre nuk është vetëm, ka dhe një institucion në mbrapa, që ka bërë thirrje dje, institucioni që përfaqëson unitetin e popullit, institucioni presidentit, ju ka bërë thirrje të uleni me qytetarët. Zoti kryeministër, po ta them dhe nga eksperienca ime, sepse unë jam një aktivist i fjekur dhe kam vite, që te liçeni, që te teatri, që te diga, që te stadiumi, etj. Kjo është një protest atipike quhet, që do të thotë, ka në themelin e saj të drejtën e mbrojtjes banesës, të jetës familjare, po edhe të pronës, si të drejta fundamentale, dhe që synojnë drejt për drejt lirinë dhe interesin e çdo qytetari. Këta e ta vendosur ta mbrojnë edhe me jetën e tyre, edhe me gjakun e tyre. Kam një thirrje edhe për gjithë banorët e tjerë Tiranës. Paka shumë në qytetin e Tiranës janë rreth 200-250.000 banesa të tjera të palegalizuara. Pallate, shtesa, etj. Atëherë, në qoftë se një çmendur tenton të prishë banesat mes Tiranës 2018-sh, çfarë garancie juridike kanë dhe këta të tjerë? Çfarë garancie kanë sociale kanë qytetarët e tjerë të Tiranës? Ku në mënyrë të paligjshme këta duan ta bëjnë të ligjshme? Jo, nuk e pranojmë. Pranojmë shpërblim të drejtë dhe të barabartë. Nuk duam diskriminim. Jemi shqiptar, nuk kemi tradhtar. Jemi shqiptar, nuk kemi tradhtar. Jemi shqiptar, nuk kemi tradhtar. Faleminderit. Ola, vazhdon e njëjta situatë, e njëjta protestë, por më e qetë, ndryshe nga më herët, kur